Emri i vjetër i Kosovës antik edhe gjatë mesjetës ka qenë Dardania. A mund të na shpjegoni fjalën kosmet, ju lutem? Po, po mund t'ua shpjegoj, ky është një një substitut apo një që është krijuar me sidomos mas luftës së dytë botërore për Kosovën që se emri Kosova ka qenë vazhdimisht si i prezent gjatë historisë pra për Kosovën. E, ndërsa pas luftës dytë është krijuar kjo Kosmet, sepse janë dy dy plato që përbëjnë Kosovën, Fusha e Kosovës, Prishtina që është dhe Metohia i thonë serbët pjesa perëndimore, ndërsa ne shqiptarët i thonë Dukagjin, pjesës perëndimore, platoja e Dukagjinit. Dhe ata me qëllim e kanë krijuar këtë këtë amalgam që ta humbin emrin e Kosovës, pra dhe emrin që përdorin shqiptarët, pra ka qenë një, një lojë pra kështu. Dhe me prapavijë politike, për fat keq edhe tjetë. Edhe njëherë po kthehem te emri Kosmet, e kanë dashur që se kinse këto Kosovë dhe Metohi janë fjalë vjetra slave dhe kanë dashur ta ndrojnë emrin, ndërsa emri i vjetër i Kosovës antik edhe gjatë mesjetës ka qenë Dardania.